Kush Polli ty? Po mua kush në Polli? Në Polli Lopa? A po Polli jo tem? Ku? Qa? Qysh? Tek? Pa e e zeroz. E dishte tër jetën rri beqare. Beqire tër jetën. Edhe i ndroj fa si fletat e librit. Edhe si mi intereson fare. Një sekund se më shkujti dikush. Një sekund. Qetësi, se është dikush i lartë. Është e dirama i sekund. është e dirama muti. Se a fus me tigan kokës. Por janë femra të shkreta që vuajnë që durojnë një burrë shkërdhat. Lopi pyet, kiqe si e më, qa po bën, ke nevoj për nëjnë gjë, pa vërshë se unë se ullë vetën ti me jo, se me zonja vetës, po, ke nevoj për nëjnë gjë, qa të shkjecon? Ja kaq, 2 minuta, po ku dini ju?